E kanë quajtur punishte e dramës dhe nga kjo e shtun, një zyrtarisht punën e saj. Me idenë për të propozuar një alternativ për zgjidhjen e krizës së dramës Shqipe, teatri eksperimental Kujtim Spaj Vogli dhe dramaturgu Stefan Çapaliku kryojnë kështu një laborator ku do të mësohet të shkruhet një dramë. E thënë ndryshe deri më 15 janar, është i ftuar kushdo që ka një ide ta paraqes atë në jo më shumë se 2 faqe. Pas një seleksionimi, do të përzgjidhen 5 ide më të mira, të cilat më pas do të shndrohen në tekste skenike përmes një kursi që do ta drejtojë vetë Çapaliku. Dona me ngacmu këto djemë dhe vajza që të shkruajnë një tekst jo klasik. Të na dëshmojnë nëpërmjet këtij sinopsit që është 1 deri në 2 faqe se me të vërtetë e kanë kokë strukturën e veprësarshme. Nuk mund kemi një teatr eksperimental pa pas një tekst eksperimental. As më tepër s'mund kemi një teatr kombëtar eksperimental pa pas një tekst shqip eksperimental. Me qëllimin për të krijuar një teatr që i përshtatet përditshmërisë dhe shqetësimeve tona, pasi sipas organizatorëve ajo çka prej vitesh i propozohet publikut në skenë, nuk i ngjan realitetit ku jetojmë, punishtja synohet të kthehet në traditë. Në fund të sezonit artistik, nga 5 vepra që do të shkruhen, njëra do të ngjitet në skenë si premierë.